Ok, ma psalmë lejt, mirë më nxej si kejtve, dojla pak jashtë e që të latë me nxekin prit. Edhe, që unë ati. Edhe, shka këtë rej, ka dojnë një update i rim Free Fire, veç se këmin që zu videon, është super update, është bo një update super mega lux. Edhe, jeni këshirë në qëtë video, se që shikon fitu të ishat e spinit, edhe qka këtë rej kjo update. A, video në ardhme e shini një loj, ku kum hi me lujt bërë ranket, solo, edhe a kum fitu a kum hup, ati nuk e di, mbetet të shiet në video në ardhme. Ne i sari bjetë me thamë, mos saj video. Kështë që bane like qëtë video, bane subscribe, edhe shion e video, be back në përfundim. Ok, më thamë dhe, për këtë ato shka dojnë me bu logo të bizneseve të tyre, atëhere e keni Ardian Designer, Instagrami ti o që këtë këtu, i cili i bando dizajna shumë të forta. Shtu që linkin e Instagrami tina e keni poshtë në description. Ok, më thamë dhe, u rikëti me videon, edhe jenet e poveq në background këti skini, sa mirë e pas kanë vo edhe e pas kanë regullu me flok, edhe ata shkronjat boja ku hupën dikun që durin apet. Edhe kjo shënja boja që i bjen Free Fire, dhe më thonë fitores, si ta fitosht lojen. Ta shumë i shka në ka thonë Free. Kur gjo iq. Ti shumë i këtu, op, të e pas ka ndru. Open. Të e pas ka ndryshu, ti shumë i këtu. Aje. Edhe që më pësonë dhe që qëta të kokan të ishat e rejat spinit, mirë po në këtë video kena me tentu me i morë, nëse mujmë jenë të i poj kena 8 golda dhe 16.000 coinsa, bëmba ki kejtë kena mi argju qëto, në vesht i morë me njerë këta tjerat, dhe events, a jes, përdua së marë. Shka janë këtu? Qishi pas ka ndryshu mapën. Pik i më rëndësi edhe më pëlqejti mas shumë ti. Njerë për njerë. Shkojmë këtu. Kur gjesë nga ka dhëmë fria. Shetë, kur gjesë nga pas ka dhëmë fri. Ok, shkojmë të vitëm të eqat e spinit, që ka me bo? Shkojmë të shumë ja kena në fok. I fitu që të të eqa. Mos me golda, me coinsa. Sigur të eqat e kalume. Ojde mërë. Dhe 4 ja gjitha ish. Ajde. Së mdo që ajo ej. Ati. Sishin që është mirë. E qanë ta pak e mirë. Ok, fundit. Oh, congratulations. Edhe GG, ma pësamële. I morëm të ishat me golden e fundit. Edhe i vojna equip. Edhe dalëm i kena këta të ishat e spinit. Me golden e fundit i morëm të ishat e spinit në update-in e ri sa për ka dalë. Kështu që që edhe një gold më këshirë për posë nga dut. Dutë mi kursi goldat për të ishat tjera. Kështu që po hi që shtu bërë ranke start game.